Tërmeti lëkund Shqipërinë, sa ishte fortësia? Një tërmet i fortë lëkundi Shqipërinë paraditen e sotme, duke krijuar shqetësim te banorët. Lëkundjet e tërmetit u shënuan në orën 9:53. Epiqendra e tyre ishte 9 kilometër në veri të Shijakut dhe në 8 kilometër thellësi. Intensiteti i tërmetit ishte 3.4 ballë të shkallës rihter. Krahas, frikës nuk raportohet për dëme të shkaktuara.